Direkt nga Torino në Washington. Absolutisht. Zakonisht ne takojmë atë në Atlanta, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Georgia, por ajo ndodhet në Washington DC në këto momente. Mirëmëngjes Alba. E di që është mëngjes shumë herët tek ti, por mirëmëngjes gjithsesi. Mirëmëngjes me këtu, kështu që mund ta themi mirëmëngjesin. Dakor. Alba, në radhë parë mirë, na tregos si ka shkuar, si e ke përjetuar gjithë këtë situatë ti natyrisht, por edhe kolegët e tu në këtë kohë të vështirë. Është vërtet kohë e vështirë, Aulona, dhe ne jemi përpjekur gjithë stafi i CNN-it që të jemi sa më të gjindshëm për punën që duhet bëjmë dhe të jemi të përshtatshëm. Sepse duhet në këto momente që të jemi pak larg nga rutina që kemi pasur për ditë dhe të punojmë nga shtëpia, të bëjmë gjitha komunikimet nga shtëpitë tona dhe kjo ka qenë një ndryshim që vërtet është pritur mirë, dua të them, sepse ka qenë me sukses, nuk është ndjerë nga shikuesit që ne nuk jemi aty në zyrat tona si për herë, por besoj se dhe kolegët e mi do bashkohen me mua kur thonë që ky është një ndryshim shumë i madh dhe na është dashur të përshtatemi me çdo mundësi që kemi pasur. Në fakt, produkti ka qenë mjaft i mirë, ne kemi parë atë. Një që na ka rënë në sy për shembull është që shumë edhe nga po flasim programet e rëndësishme të CNN-it janë bërë nga shtëpit, pra këto improvizime të po themi studiove apo bodrumeve atje. Po sa e vështirë ka qenë, Alba? Sa ajo që shikojmë është e mirë, po për ju në anën tjetër, pra kjo përshtatje, si u gjeti dhe sa vështirë ishte që të punonit në kushte krejt të ndryshme? U bë një mobilizim total blendi i atyre skuadrave teknike që ne kemi këtu te CNN-i dhe që të mundsoj transmetimi dhe nga shtëpitë e gazetarëve që janë shumë, e merrni me mend besoj që CNN-i më qëndrosh shumë më si vjetra njerëz, po. Po, dhe kjo ishte në të shpejtësia me cilën ndodhen gjërat, fatmirësisht posta ishte hapur, dhe shpejtësia me cilën ndodhen gjërat ishte vërtet për të qenë krenare. Këtu është ky është thelbi, domethënë është teknologjia ajo që i mundson gjërat dhe siç theve ti në për bodrume, në për shtëpi, në për zonat që janë krijuar tani më zyra në shtëpitë tona, kanë mundsuar transmetimin dhe më vjen shumë mirë që nuk është ndjerë tek shikuesit kjo, sepse ky ishte fiksimi. Në fakt kemi ndjekur kur i skuamon nga bodrumi i tij gjatë periudhës së karantinës, dia ju rikthyer në studio apo jo? Kishte postuar një foto më në fund në studio. Shpresha ai, sepse natyrisht nuk është njësoj si të raportosh nga bodrumi dhe nga studio apo jo? Është shumë e vërtet, është ndryshe duhet që ta bindesh veten që je duke punuar, je në shtëpi, po kjo është e vërtet. Ky skomo kaloi dhe një periudhë ku ai ishte i smur me virusin dhe kishte këtu jo vetëm merakun për veten e vet, se si do rekuperoja i vet, por edhe familjarët kuptohet. Një gjë ndodhi me një gazetare tjetër tonën, Reporterja, që ajo nuk e kaloi aq kollaj sa ky skomo, sepse ishte shumë e smur dhe u është në transmetimi për një 3 javë derisa ajo u rekuperua. Dhe kështu si gjithë të tjerët edhe ne kemi kaluar me mundësitë që kemi, domethënë dhe kur gazetarët kanë qenë të smur, ata kanë dashur që të vazhdojnë transmetimin dhe të tregojnë se si po e përjetonin ata vetë këtë virus, jo vetëm si profesionalisht, por edhe nga ana personale. Keni patur ju pastaj nga ana tjetër një mënyrë për të parë edhe po themi atë përgjigjen e publikut, mënyrën si publiku e ka pritur këtë kohë, natyrisht vëmendja ka qenë e shtuar, interesi ka qenë i shtuar. Si e keni parë, po themi, vëmendjen e publikut në këtë kohë të pandemisë, nevojën për informacion që ju keni shpërndarë? Vendi numrat flasin vetë dhe fatmirësisht ne kemi mundësi që t'i shikojmë me anë të teknologjisë numrat e rritur vazhdimisht gjatë kësaj kohe, që nga fillimi i këtij virusi që filloi të ndikonte më shumë Azinë fillimisht, e pastaj Evropën, siç e dini dhe ju, dhe pastaj Amerikën, duke filluar nga Seattle në Washington dhe duke ardhur pastaj në vendet më të populluara si New Yorku, Detroit e vendet të tjera, Los Angeles. Dhe kjo është treguar interesi i publikut, për këtë është treguar në shifrat e larta që kemi parë në trafikun tek
website-i jonë, testjenen.com dhe gjithashtu shikueshmëria në televizor. Nuk kam shifra eksakte tani që mund të përmend këtu, por e dim që janë të ngritura pra. Kanë kryer rekorde. Okej. Kështu që ka qenë një kohë mirë për gazarin, po e quajmë në këtë aspekt edhe të raportuar. Megjithatë, Alba, për sa i takon edhe deklaratave të presidentit Trump, ai duket që gjithmonë më shumë nuk po gjen paqe dhe në marrëdhënien që ka me mediat, sidomos. Dje tha që jam ndoshta më i sulmuar se çdo president tjetër amerikan dhe e quan veten viktim për atë mediave. Si është ky raport ose si ka evoluar gjatë pandemisë ky raporti i presidentit me mediat në Amerikë? Faktikisht raporti nuk është rregulluar gjatë kësaj kohe që ka qenë një pandemi që ka pushtuar gjithë botën. Do donim gjithë që të ishte kundërta, por në fakt kanë fjalë tashpra shkëmbehen midis presidentit dhe pjesëtarëve të medias. Megjithatë, neve kemi punën tonë dhe ai ka punën e vet, kështu që do vazhdojmë të ecim përpara. Pavarësisht ndoshta nuk mund të gjejmë një gjuhë përbashkët për momentin. Vërtet ai president i Amerikës i pari, dua të them që ka treguar që është ndjehet si viktim, por në fakt nuk e di është kjo fjala e duhur për këtë që po ndodh. Jam sulmuar më shumë se vetë Lincoln ka thënë ditën e djeshme, pra nga mediat natyrisht është raporti vështirë. Lincoln është trajtuar mjaft mirë nga media, jo si unë. Po gjithsesi, për te zoti Trump, këto janë jetët e miliona qytetarëve të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët duhet apo s'duhet, po themi, duan apo s'duan, do të përballen me këtë virus dhe po përballen me të. Po lexonim që titujt e fundit në CNN, qoftë edhe në analizat që ata ofrojnë janë pikërisht lidhur me këtë. Thonë pra se çmimi i rihapjes së Shtetet Bashkuara të Amerikës do të jetë mira jetë të humbura. Po e dëgjonim pak më herët njëri nga mjekët që tregonte se modeli i parë i po themi viktimave që parashikoheshin ishte duke parashikuar që deri në maj do të qëndronin mbyllur. Kjo rihapje në fillim të majit bën që modeli të ndryshojë. Dhe tani po flasim për 10.000 më shumë jetë të humbura, Alba? Po, kjo është e vërtet dhe deri tani numrat fatkeqësisht kanë qenë duke u rritur si të vdekurve dhe të prekurve nga ky virus. Jo vetëm këtu, ne kemi përjetuar një val pak më të vonë se nga ku filloi, por numrat vazhdojnë të rriten dhe projektohet që këto numra do rriten më shumë se që mendua fillimisht. Për momentin një me përfolur është një parashikim nga New York Times që e vë numrin tek rreth 134.000 më fal të prekur, të vdekur, kur për një kohë shumë të shkurtër dhe tani për momentin numri ishte tek 68.000 të vdekur dhe vetëm në këto orët e fundit, unë kam numrat këtu përpara që si doja të kisha numrat të fundit dhe informacionin më të fundit, tani po shikoj që numri është 68.922 të vdekur. Dhe do me thënë këto numra po rriten, nuk është akoma okej që për të dalë, për të rihapur Amerikën, por ka ndodhur në disa shtete dhe ky është një problem që kemi hasur ne si vend këtu në Amerikë, sepse është pak ndryshe nga vendet e Evropës, nga një vend i vogël si Shqipëria, ku ndoshta gjërat mund të kontrollohen pak më kollaj. Tu shtetet janë të bashkuara, por jo gjithmonë. Dhe kjo ka rezultuar në hapjen e disa shteteve. Ndoshta më shumë herë se duhet dhe po shikojmë këtu se si po ndikon kjo në përhapjen e virusit. Duket sikur sa vjen dhe po thellohet, sidomos në Amerikë, ideja që Kina ka faj në përhapjen, si thua, në prodhimin e këtij virusi. Sa e mbështetur është kjo me prova? Në kuptimin, janë thjesht, si të thua, është thjesht një luftë politike dhe diplomatike që bëhet, apo është vërtet kështu dhe ka prova konkrete në lidhje me këtë? Duket sikur vërtet është një luftë politike me nuanca politike, sepse po shikojmë shkëmbime fjalësh nga Mike Pompeo, që është sekretari i shtetit, dhe nga zyrtarët e Kinës, por në fakt studimet dhe investigimet që kanë ndodhur deri tani nuk kanë gjetur prova që kjo ka ndodhur në një laborator kinez, siç e dëgjuam të thotë nga Mike Pompeo për të pak ditë më përpara. Dhe kjo në lë të gjithë neve të besojmë që është një luftë politike, sidomos këto fjalë që po thohen.
Alba, ka dhe diçka tjetër që ishte duke ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës deri në momentin që pandemia fillohet, e kam fjalën për zgjedhjet presidenciale të 2020-s që kishin shumë vëmendje, derisa s'kishin vëmendje pothuajse fare. Duket sikur gjithçka është vënë pezull për momentin, po dim që Joe Biden do të jetë përballë zotit Trump në nëntor. Çfarë mund të flasim lidhur me fushatën presidenciale 2020 që për momentin duket sikur ka bërë një stop? Fushata vërtet është ngadalësuar, do themi, dhe pavarësisht se çfarë mund ndodhi mbrapa skenave, të paktën për sa i përket lajmeve nuk shikon aq shumë informacion, sepse për momentin si gjithë të tjerë dhe fushata e zgjedhjeve të 2020-s është duke u përpjekur që të zgjidhi problemin që ka përpara, domethënë se si do votohet e para e punës, dhe se si do vazhdoj fushata nga ky moment deri në momentin e ditës së zgjedhjeve, dhe kjo është një problem shumë i madh, se ka shumë panjora jo vetëm çfarë do ndodhi me virusin, por edhe se si do hapen apo nuk do hapen vendet e ndryshme të Amerikës, se kjo është akoma një e panjohur, ndoshta mbrapa skenave ata kanë një strategji që e kanë menduar, po për momentin, siç the vetë Blendi, është duket sikur është një pauzë që ka ndodhur këtu dhe shumë përpjekje po bëhen me anë të rrjeteve sociale dhe me anë të internetit, dhe kur e shikon Joe Biden për shembull është zakonisht ndërmjet një lloj transmetimi nga shtëpia e vet apo nga zyra e vet, nuk e shikon më në publik, por i mendohen të gjitha eventet publike që janë normale në një vit fushate. Po çfarë thonë analistët atje? Është dikush që përfiton apo që humbet për shkak të pandemisë? Flasim politikisht në këtë garë? Për sa i përket analistëve, mund të gjesh që thonë dhe njërin variant dhe tjetrin, po mendoj se kjo është një situatë që është shumë e paparashikueshme dhe që nuk ka ndodhur më përpara, dhe analistët e kanë vështirë që ta thonë me saktësi se çfarë do ndodhi në të ardhmen. Me sa duket, kjo është një gjë që po e favorizon Joe Biden, sepse ai po shtron mënyra se si do ta zgjidhte këtë problem, sikur të ishte ai president, dhe kjo është diçka që presidenti vetë është në mes të belave, po, me qartë. Po. Dhe njerëzit po fokusohen shumë te kjo dhe duan të dëgjojnë këtë lloj zgjedhjesh që ai po jep. Alba, ndërkohë për të kaluar pak edhe në planin personal, ti ke dhe njerëz të afërmit e tu në Shqipëri, si ke qenë gjatë asaj periudhe, ke qenë në kontakt më të shpeshtë, janë ata mirë, kanë qenë të shqetësuar për ty? Faleminderit që pyet Alona, po familjen e kam, domethënë pritjet i kam këtu me veten time, shoqër dhe vetëm tjetër të familjes atje janë izoluar dhe ata duke zbatuar rregullat kanë mundur që të jenë okay deri tani, dhe kjo ka qenë një merak që më shkëlqyer mua, domethënë që nuk kam dashur ta kem mendjen aty, dhe po megjithatë ne kemi ndonjë kontakt vazhdimisht me telefon, kemi dhe një çik më shumë kohë tani që jemi në shtëpi, kështu që mund të flasim dhe mund të komunikojmë se si është gjendja atje. Unë uroj që ta keni kaluar pjesën më të keqe, duket sikur ato hartat me zonat jeshile po duken akoma më mirë çdo ditë. Është vërtet, dhe shpresojmë që të ndodhi e njëjta gjë edhe për ju shumë shpejt, edhe të planifikosh edhe ti pushimet e verës, se ne po fillojmë dal ngadalë të mirë do ishte. Po fillojmë dal ngadalë larg për momentin e Shqipërinë do e bëjmë dot. Shpresojmë se jo. Alba Prifti, zonë zotrinj nga CNN në Washington DC, drejt për drejt me ne sot mëngjes për na sjellni një panoramë të çfarë ndodh në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Alba, shumë faleminderit. Faleminderit që ishet me ne. Ajo përmendi zonat e gjelbërta tani në fund.